Këto gjëra mos i mbani në portofol, do befasoheni kur të mësoni të vërtetën. Portofoli është një zbulim interesant. Normalisht nuk duhet të vendosni diçka të vlefshme dhe të fituar me vështirësi në një xhep të vogël të lëkurës që e mbajmë gjithmonë me vete dhe e quajmë portofol. Për këtë arsye, kuleta juaj shumë e lehtë për t'u vjedhur ose për të humbur mund t'u mbas edhe me gjërat tuaja të shtrenjta. Prandaj ka disa gjëra që duhet i fusni në një portofol për ta mbajtur të sigurt edhe në mënyrë personale të mos harxhoni shumë. Në këtë video do të rendisim gjërat të cilat janë të rëndësishme dhe nuk duhet t'i mbani në portofol. Nuk duhet të mbani në portofol shuma të mëdha të parave. Ka disa njerëz që mbajnë të gjithë llogaritë e tyre bankare ose edhe paratë e rrogës të gjitha në portofol. Ky është një gabim i madh që mund të bëni, pasi me vjedhjen e tij do të humbisni edhe buxhetin tuaj. Nuk duhet të mbani pinet dhe fjalkalimet. Nuk duhet të mbani certifikatat e lindjes ose pasaportën, celcat rezervë, gjithashtu nuk duhet të mbani kodin e sigurimeve shoqërore dhe telefonin, pasi në rast se ju a vjedhin, këto janë gjërat e para që do ju marrin.